Gjykata e Durrësit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Alex Markun, i arrestuar ditën e mërkurë nga forcat Renea, pasi për disa orë mbajti peng dy fëmijët e tij të mitur dhe terrorizoi banorët e zonës së plazhit në afërsi të shkëmbit të Kavajës në Durrës, duke qelluar me armë zjarri tip Kalashnikov. Ndaj 40 vjeçarit rëndojnë tre akuza, ajo e armbajtjes pa leje, shkatërimi të pronës dhe prishje e qësisë publike. 40 vjeçarin priti ditën e djeshme pranë gjykatës ku u njoh me vlerësimin e masës së sigurisë. Marku u arrestua për vepra penale, armbajtje pa leje, prodhimi i armëve, armbajtje shpërthyese dhe municioneve, heqja e paligjshme e lirisë, shkatërimi pronës, prishja e qësisë publike dhe kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik.